Palatin e Sportit Ramazan Njala, mbrëmjen e djeshme, është zhvilluar ndeshja e radhës në kuadër të kampionatit kombëtar për basketbol për meshkuj që vuri përballë të Uta Basket dhe Eagles Tirana. Një takim ku djemtë e ekipit përfaqësues të qytetit të Durrësit dominuan gjatë gjithë lojës duke fituar me rezultatin 171 me një diferencë prej 29 pikësh. Edhe gjatë kësaj ndeshje rënë në sy elemente të rinj, të cilët po e justifikojnë veten si armë e ekipit të Teuta Basket. Në takimin e djeshëm spikatën lojtarët Kristi Gorea, Richardson dhe Pelissier.